Të verbrit në Shkodër vjojnë të përballen me disa problematika, kjo shtresë nuk ka mbështetjes nga qeveria dhe as nga pushteti lokal, një gjë e tillë bëhet e ditur nga presidenti i Shoqatës Kombëtare të Verbrëve Shpresë Katolike Ndos Bjeshka, ai thekson se lëvizja në qytet është shumë e vështirë. Jena bën katër shoqata të bashkë, domethënë, me firme me vuli kena kërkuar kryetarës bashkisë takimin dhe absolutisht nuk ka pranuar gjë tjetër, bile komplet kryesia invalidëve të punës, këto kohë të fundit ju edhe vetë keni thënë që janë larguar pikërisht për këtë gjëna, si nuk i ka përcën as qeveria për shteti lokal, as për shteti qendror. Me të drejtën, unë ecim me Shkope, ju më keni pa, domethënë, unë jam përplas disa herë me makina, domethënë, unë jam shkruar në spital, kam radhën puseta, pusetën janë shumë të hapura dhe me të thënë drejtën, është, nuk, Shkodra është shumë rapa në krahasim me rrethet tjera. Edhe, domethënë, i bajnë këto gjëra pa na pyetur ne si shoqatë dhe kjo është shumë e gabuar, se ne pse duhet çdo ndërtesë që mund të bëhet edhe çdo rrugë që mund të bëhet ne duhet na lajmërojnë, për arsye sepse ti pesh i vet se jam me shkapçyve kështu, edhe unë heci, domethënë, gjëra atë duhet më hap kët, edhe shkojmë përplasim tabelat që i kanë përthur për ti shihni edhe ju këtu, e zonë tertuaret me shesesin, domethënë mileti edhe domethënë përplasen an këto gjëra si lajmë për tertuara. Pra, kësaj i thonë nuk ka poshtë lokal. Bjeshka kërkon më shumë për kujdesje dhe vëmendjen e kësaj shtrese.